Mirëse u kthyet në program, ora eksakte është 9:08 minuta, do nisim pa humbur kohë me intervistën e dytë për ditën e sotme. Do shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të flasim me një vajzë e cila është shumë e famshme. Ka patur një kohë në Shqipëri kur ajo ka qenë këtu, pra praktikisht që ka qenë prezente në çdo aktivitet muzikor dhe mbi të gjitha ka patur superhite që e bën atë në qendër të vëmendjes së publikut. Është këngëtare shumë e mirë, shumë e talentuar, por që më vonë, më pas vendoset largohej nga Shqipëria dhe njëkohësisht për shkak edhe të impenjimeve të saj jashtë Shqipërisë, të largohej pak edhe nga muzika. Sot e kemi kthyer në vëmendjen tuaj me shpresën e madhe që ajo të vendos që të rikthehet në muzikë sepse na ka marr malli shumë për Esther Hoxhën që unë kam tani në Skype. Mirëmëngjes, mirë se erdhe në program. Faleminderit që pranove ftesën. Nuk të dëgjoj. Nuk më dëgjove. Atë ritentojmë edhe një herë. Tani më dëgjon? Esther, më dëgjon? Po, tani të dëgjoj. Tani po, okay, atë. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Na kishte marrë shumë malli, jam shumë i lumtur që të shoh. Edhe mua për juve. Faleminderit për ftesën, edhe pse këtu në Amerikë është ora 1 e natës. E di. Ta çaj pak hallin. Po, you know, dhe të kërkoj falje publikut se truri nuk punon forcën e durë. Ja, ja, shumë mirë është, shumë mirë, shumë mirë, do vete shumë mirë kjo intervjist, sepse realisht e kishim me shumë qef të flisnim prapë, të rikthenim prapë në vëmendje publikut, që publikut kujtohet se sa e suksesshme ke qenë ti këtu, dhe si që thash në fillim të prezantimit me shpresën e madhe që ti ke vendosur ose do vendosësh pasaj intervjistet të rikthesh prapë në muzikë, se na mungojnë, me thënë të drejtën, këngëtarët mirë, ka këngëtarë sa të duash, po këngëtarët mirë na mungojnë. Atëherë, do ta nisim kështu të intervistë, duke të pyetur, kam përshtypjen pyetjen e të gjithë njerëzve që kanë dashur këngët e tua, njerëzve të cilët kanë ndjekur, që tani po të shojnë dhe janë duke thënë me veten, po ku ka humbur Esther Hoxha? Ku ka humbur Esther Hoxha? Ua, po si kam humbur, ja ku jam. E tërë e bërë, ja. Realisht, për të shakave. Po? Qiko, prezenca justifikon ato humbjen e gjatë. Humbim diku për të gjendur diku tjetër për një jetë më të mirë, siç të gjithë din, unë jam në Amerikë, në vendin e ndryuar për shumë shqiptarëve dhe them ato sepse ato numri i aplikimeve të lotarisë amerikane vazhdon edhe rritet nga vit në vit. Ja, ashtu është vërtet. Kam sakrifikuar shumë dhe kam punuar shumë fort për të arritur këtu ku jam dhe ja ku jam. Tani më pyet ti çfarë do të dish nga jeta ime. Tani unë dua të di nga jeta jote. E para një herë me çfarë merresh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fillimisht ta them këtë si informacion që unë kam, kur e larguar nga Shqipëria nuk e larguar për në Amerikë, e larguar në Itali për studime, mos gabofsha? Po, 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 po. Dhe pas unë kam Po. Uh-huh. Jo, mund ta vazhdosh historinë. Vazhdo. Më faqet dur prema. Jo, të lutem, nuk ka asgjë. Okej. Okay. Unë jam larguar nga Shqipëria në moshën 16 vjeçare, ka qenë vendimi i babait tim. Uh-huh. Edhe është e çuditshme se babi ishte ai që investoi në muzikë, mm-hmm. dhe babi ishte ai që e mori këtë vendim. Uh-huh. Dhe aty përfundova vitin e fundit të shkollës mesme, që ishte një shkollë amerikane. Mm-hmm. Më pas vazhdova studimet për ekonomi biznes në University of Maryland, po prapë një shkollë amerikane, por në Itali. Dhe më pasi denja të Itali gati 8-9 vite, vendosa që të eksploroj botën akoma më shumë duke u drejtuar drejt Amerikës. Mm-hmm. Dhe shkova në Washington DC, aty bëra dhe masterin për digital marketing. Mm-hmm. Dhe tani ti e ushtron profesion që s'ka lidhje me artin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo jo? Nuk ka lidhje me artin, jo, nuk ka lidhje me artin. Momentalisht unë jam përpunoj për një punoja në bank, po tani kam ndryshuar komplet dhe më thëmë drejtim, në një punë akoma dhe më të mirë, jam një menaxhere e lartë për ta thënë, nuk e di a bën sens shumë në Shqip, po është operations manager, dhe kompania është e listuar si një ndër 500 Fortune companies në Amerikë, kompani gojja e madhe, menaxher gati 178 vepa, kështu që ka gojja punë, por ashtu se që ka dhe gojja punë, ka dhe shumë shpërblim. Oke, okay, apo sigurisht, nuk diskutohet. Funksionon ndryshe atje, kur ke shumë punë, shpërblim shumë mirë.
Këtu pastaj kur kesh shumë punë të shpërblejnë më pak. Kjo ndryshim. Jemi duke parë ndërkohë që flasim ne në ekran fotot të tua, të cilat na çojnë edhe shumë pas në kohë, kur ti ke qenë e vogël fare, sepse ti karrierën muzikore e ke nisur shumë e vogël, e ke nisur në festivalet për fëmijë në Shkodër. Madje universi i madh ka qenë kënga e cila zbuloi dhe talentin tënd, ja tek je video të vjetra këto. Tani si ndihesh kur i shikon, kur i kujton, kur kujton startin muzikor tëndin? Po, i kujton me nostalgji, normal, janë vitet, disa nga vitet më të bukura të jetës time, por është dishme se aty unë me zi prisja të rritesha dhe tani thevo zot, si kur tisha dhe një rajsh, në të rritja gjitha, si thuhet, sa rova fjallën, pa shëtrurin nuk punon. Po jo, nuk ka gjë, ti kishe gjithë. Fjallë anglishtë, fjallia gjitha të përgjësit mamit dhe babit. Por, jeshtë së shtu, e gjithë mund do atë që nuk e ka. A, ma nesër, kush do do të ta kishte këtë t'ja u linin përgjësit të tjerve, mos në hapë që plagës të lute. Për si kujton ato vite, tani, flasim pak, kur ke qene vogël, ato aktivitetet artistike të tuat, më dhënë, ishin përgjësi e madhe, kishte emocione, ishte e bukur, ishte si loj, kishte ego artistike, ma shpjego pak këtë. Ego, po, një unë kam qenë ambicioz e madhe, vazhdoj t'jem. Shumë mirë. Për ende dhe më largova nga muzika, se unë eci me parimin o t'i eshe para, ose largohë, lërja sa... Por kam qenë e vogër, kam qenë atë loj moshe, kam qenë 100% e dedikuar në muzikë, dhe nuk kam marrë pjesë vetëm festival në Shkodrë, se kam marrë nga Shkodra, nga Tirana, në Shkup, Prishtinë, në Soçi të Rusisë, Batipalja të Italisë, Turqie, shumë vende të tjera, kur them 100% e dedikuar seriozisht, ëh. Patjetër. Por dua të them që ai dhe jam vlerësuar me çmimet para, çmimin e interpretuesës më të mirë, por dua të them që ai sukses nuk vjen thjesht nga dedikimi im në muzikë, sepse nuk mund t'isha, kisha atë lloj suksesin qoftë nuk do kisha suportin e madh familjes time, dhe bashkëpunimet e mia me disa muzikant që janë ajka e muzikës shqiptare, siç është Shpëtim Saraçi, Alfred Kaçinari, Duan Bakiu, Miron Kopani, Jorgo Papigje, shumë të tjerë. Por do dohet veçoja mësuesën e piano, Zysh Nora Qashkun, sepse Zysh Nora jo vetëm më kam mësuar se si të luaja në piano, po më kam mësuar si të isha disiplinuar në shkollë, si të isha disiplinuar në jetë, si të menaxhoja jetën, si të isha një lidere e sukseshme, dhe këto mësime janë të vlefshme edhe sot e kësa që hasë në jetë. Kështu që Zysh Nora dhe jam gjithmonë mirë njënë se e kam zemër, është si shpirtë. Shiko, e the pak më përpara që ti e qënë gjithmonë egoiste, je ego, për mirë, flasa se kur thua egoiste në shqip t'inglon pak negativisht, po jo, jemi duke folur për mirë. Pra, duke si kur ti, logika jo të është, po ta them në anglisht, go big or go home, praktikisht pra. Yes, I like it. Kështu ka qënë edhe kur ti ke qënë fuqishëm në muzikën shqiptare, kur ti fillove të merre pjesë në festivale, në Top Fest, në Këngën Magjike, etjere, etjere. Ok, tani, ajo është një pjesë tjetër e muzikës, sepse unë pikërisht aty fillova, isha në hapat e para të mi, dhe bendoj se i kisha dy këngë suksesshme, por ai sukses ishte shumë i vështirë për të mbajtur, dhe që kisha, për shumë këto videoklipin, që këngën magjike, po. Po, ku ka marrë pjesë. Nuk pëlqen fustanin, nuk pëlqen shumë gjëra aty, dhe kjo gjë ka ndodhur sepse unë jetoja në Itali, dhe ishte jashtëzakonisht e vështirë që unë tisha e dedikuar, tisha e përkushtuar në muzikë, dhe duke e parë ka ishte vështirë, bëra të bilancën, oke, a mund të mbaj dot edhe profesionin, edhe muzikën, edhe shkollën, jo. Kështu që më dole logaritë më të sakta të gjithja rrugën time në Amerikë. E kuptoj, ku e shikon tani përveç faktit e kritikave, sepse, okej, do kritikosh, po më sarojmë që ka qënë kohë tjetër, ku shikon tani vetën tënde në skenë? Të kap një lojë nostalgjie?
Po, normalisht, më mungon publiku shqiptar, më mungon të performoj para publikut shqiptar, ato, ose videoklipet, më mungon njerë zakonisht shumë, ose thjesht ajo djenja që shkoja në studio dhe në që zoja këngët. Por që kjo është jeta, së mund të kesh gjitha. Jo, mi, absolutisht. A ndikoj tregu muzikor shqiptar aso kohë për largimin të nga muzika, që do të thotë? Ne vazhdojmë të kemi, mbase pak më të drejtuar, po vazhdojmë të kemi një treg muzikor pak kaotik, ku tashmë edhe me hyrjen e rrjeteve sociale kush do mund të bëhet këngëtar. Mund të bëhet i famshëm, një këngëtar, se këngëtar është fjalë e madhe, po mund të performoj si këngëtar. Po edhe aso kohë ka patur personazhe, apo ka patur një treg muzikor në kaos, ku vlerat dhe antivlerat shkonin krahas njëra tjetrës, her pas here. A ka ndikuar kjo lloj situate që ti të thuash jo një sekondë, nuk mund ta bëj këtë gjën, më mirë iki fare? Jo, nuk ka qenë kjo arsye pse unë jam larguar nga muzika. Nuk ka qenë se vlerësoheshin antivlerat apo, që po ke shumë të drejtë. E shohim gjithë se si se çfarë vlerësohet, por kjo nuk ka qenë arsyeja. Po them ka qenë thjesht vendimi i babait që unë duhet largohesha, dhe ishte shumë e vështirë që unë duhet të vazhdoja të performoja në Shqipëri, sepse ku të përkushtohesha më shumë të? Shkolla për mua shumë e rëndësishme, base për disa njerëz si nuk është, por sepse kanë të ardhura të tjera, por për mua shkolla ka qenë primare, dhe duke mund të fokusohesha në muzikë dhe të lija shkollën. Jo, shumë drejt. Nuk ka qenë lidhje, s'ka lidhje tregu. S'ka lidhje me, okay. Në rregull, e kisha me Marakta sjaroja këtë. E kisha me Marakta dia ta sjaroja dhe ja tek e tham. Po mirë, tani, ti je larguar siç e tham prej shumë vitesh nga tregu muzikore. Mendon ndonjëherë rikthimin? E mendon ndonjëherë që okay, do doja të bëja një videoklip, po them për festivale, se mbase festivali është një impenjim më i madh dhe ti nuk ke kohë të merresh me këtë intensivisht, po ndonjë videoklip, ndonjë këngë të re, diçka që ti kthesh nostalgjin publikut, ai i cili ka dashur. E ke menduar ndonjëherë si është? Je gati për ta bërë apo nuk mendon që do kesh më rikthim në pjesën muzikore? Jo, atë nuk them kur, okay. Sepse asnjëherë nuk e thiet, por që babi e mendon ditë për ditë rikthimin tim e mendon, ë? A pra, ha? Por momentalisht nuk e kam primare, sepse më ka ndryshuar jeta komplet, jam shumë fokusuar tek puna, edhe te jeta këtu në Amerikë, edhe por në të ardhmen, pse jo? Në basë mund të këthem dhe një projekt muzikor ose me ndë një videoklip. Që asnjëherë si dihet. Si e sheti muzikën shqiptare sot? Sepse kam përshtypjen që pavarësisht jeton atje, normal që nuk e ke humbur kontaktin me Shqipërinë edhe me artin shqiptare, i shikonin ndjek, mendoj unë këngëtarët e ndryshëm, performancat e ndryshme, këngët e reja shqiptare. Si e shet? Si të duket tani ka evoluar për mirë, për keq, këngëtarët të cilët i ketë preferuar? Më thuaj pak. Përveç Sinan Hoxhës, përveç Sinanit, që e dim që është njeriu yt, domethënë që është i afërm i yti, përveç Sinanit, nuk quhet Sinani tani. Po, më që ma përmendë Sinani e përshëndes dhe absolutisht është ikona e muzikës shqiptare. Absolutisht. Shumë tjetër është rryma popullore, po Sinani është gjithashtu shumë i talentuar, një menaxher i suksesshëm, biznesmen i suksesshëm dhe një familjar super i përkushtuar. Shumë drejt. E përshëndesim Sinanin. Patjetër. Të them të drejtën, nuk është se i ndjek shumë, nuk është se i ndjek në detaje. Për shembull, performancën e fundit që kam parë ka qenë Elvana Gjata në edhe programin nuk e mbaj mend. Nuk ka gjë, në një program, Elvana Gjata në një program. Një program. Po. Okej, okay, në një program dhe më ka pëlqyer shumë. E pash edhe u manita nga performanca e saj. Gjante si një performancë e Beyoncé apo J-Lo, kështu që ka evoluar për të, me atë që kam parë unë, në? Po, pse unë Elvanën gjithmonë e kam pëlqyer, kështu që prandaj këta marrë si shumë vëzatë. Po këtare të tjera, për shumë, ato shfar këntarë që kanë qënë brezit tim, me thëmë drejtë, nuk është i sho, apo kam parë në një këngë që kam zjerë, kështu që s'para e ndjetë. Okay. Mos të gënjej kota, apo jo, shumë mirë. Pa baza. Jo, shumë mirë. Me Shqipërinë mban kontaktet, do më thënë, vjen? Po. Me Shqipërinë
24/7 jam në kontakt me prindrit, Shqipërinë e dua. Normal, kam lindur aty, jam pritur aty, jam formuar aty, edhe asgjë nuk e zëvendëson Shqipërinë, kudo që unë mund të shkoj. Të paktën një herë në vit unë Shqipëri, të paktën. Për shembull, vitin e kaluar kam shpenzuar 2 muaj jo në Shqipëri, pak a shumë në Europë, sepse edhe kam udhëtuar, por që në Shqipëri vi, edhe Tirana mbetet në zemrën time. Absolutisht. Dua të të pyes në minutën e fundit që kemi në dispozicion pak edhe për jetën tënde personale, që do të thotë ta dim ti me sa e kam mund të shkruaj të një informacion nga gazetarët, je njohur me bashkëshortin tënd në Itali, apo jo? Po. Që është por është shtetas amerikan, apo jo? Po. Okej. Okay. Tani e keni rritur familjen, flasim pak edhe për këtë pjesën. Në çfarë kuptimi? Fëmijë. Se shiko, familja vetë dhe me qenë dhe me masë. Jo, i dhja të punë, po unë të specifikova të këfëmijët, po? Momentalisht jo, nuk e kam plan. Jam shumë e fokusuar të karriera ime dhe ndihem e plotësuar. Sidomos në këtë botë ku jetojmë, nuk jam fare me ngutë për të cilë një fëmijë në jetë. Pse? Urdhëro? Pse, nëse me lejon të të pyes, pse me ndonë kështu? Se ma përgjësove me botën dhe dua ta kuptoj konceptin që ke. Po, u futëm në atë lloj bisede, do jetë një bisedë super gjatë. Por me kaq dua ta mbyll. Nuk jam në ngutë për të bërë një fëmijë dhe ndiem shumë femër, do të thënë sillem një fëmijë, o dua të bëj një fëmijë sepse dua të ndiem e kompletuar. Unë gjaja me kompletuar. Nuk pres të bëj një fëmijë që të ndiem e kompletuar. Fëmijët i dua shumë, e kam në plan, por momentalisht nuk e kam nuk është në planet e mia të afërta. Se të bëra dhe unë si ato teze dhe halo që sa të takojnë dhe në bëj Esther. Karriera, kam shumë për të avancuar në karrierë, kështu që jam e fokusuar shumë të drejt. Absolutisht shumë e drejt. Unë u lumturova shumë që të pash. Faleminderit shumë që pranove. Faleminderit për ftesën. Të rish dhe në orën një sa të darkës atje ku je për të dhënë këtë intervistë për publikun shqiptar, i cili e sigur që të falenderon që u riktheve edhe njëherë në ekran për këtë intervistë të këndshme, dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën edhe shpresoj të shihemi sërish, ë? Absolutisht me kënaqësi shumë të madhe. Kemi shumë nevojë për njerëz pozitiv në ekran, realisht, kështu që faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim, kalofshim mirë. Gjithë mira, natën e mirë për ju atje. Tani, Esther Hoxha ka qenë pra në program në këtë intervistë. Besoj unë për ta rikthyer edhe herë në vëmendje Esterin që mbani gjithmonë të gjithë në festivalet. Ora është 26. Oh, kemi një super ofertë tani. Oh, sa ofertë mirë që është. E sigurisht, ofertat e mira vijnë vetëm nga Top Shop. Ndjekim.